Besoj që muaj nëntor, eventualisht muaj dhjetor, do të filloj konflikti luftarak në popatjet. Qeveria Kurti do të zgjat derisa të përfundon konflikti i ardhshëm luftarak. Po e nisim bisedën me zhvillimet e fundit në rritë vendit. A pritet me pas trazira tjera në veri? Nëse po, na i ko, a mund me caktu për shambull, a janë afër apo largë? Në veri për veriun, kem folë edhe gjatë mujtë shtator, e kem paralajmëru që do të ndodhë edhe sulmi në veri. Nuk shkoj gjatë dhe ata e përjetuam, sulmin terrorist në manastirin e Bajckas. Po kësilloj sulmesh kanë me vazhdu, besa unë kom deklaru që ka gjasë se do të presim edhe një panda dysh, ndoshta edhe në jug apo në jug lindje të Kosovës, ku sot jemi ne në komunë Gjilanit, në Anamorov, sepse popullata serbe është e koncentruar me pak më shumë se pjesë tjera. Po nuk përjashtohet mundësia që do të jetë edhe mund të jetë edhe Gračanica. Edhe Gračanica. Po. Kështu që me veri ata e kanë provu, edhe janë ballafaqu. Tani koncentrimi i tyre mund të jetë për të shpërqendruar vëmendjen dhe për të alon fajin tek autoritetet shqiptare apo se tek popullata shqiptare, do të tentohet të bëhet një banjska apo një panda dysh, sulm në objektet fetare apo në kafeteri. Unë vlerësoj se ka me qenë në fundi i këti muaji, eventualisht fillimi i muajit nëntor. Rrjedhimisht u vjen që është takon me pasë edhe konflikt armatosun frontal. Konflikti armatosun është i pashmangshëm. Unë e kom cek ka ndoshta një muaj, që kom dalë me konkludim se për vetë faktin që bisedimet kanë marë kohje përfundimtare, finale, dhe finalja nuk i konvenon Serbisë, ajo do të tentoj të shpërqendroj vëmendjen me kriza tjera në Kosovë, për t'i ikur në nënshkrimit final, dhe besoj që muaj nëntor, eventualisht muaj dhjetor, do të filloj konflikti luftarak në popatjet. Mas jemi tek vendi hala, sa po parashikon që, ose sa i kime ndime që ka me zgjatë qeveria aktuale që ta shkurt? Qeveria Kurti do të zgjatë derisa të përfundon konflikti i ardhshëm luftarak, por unë vlerësoj se ka me qenë një qeverisje e gjatë. Qeverisje e gjatë dhe një qeverisje stabile, zbashku me presidencën dhe presidentën Vjosa Osmani. Kjo është.